Mund të gjendet një babale, shpifje, apo një qa e kishte i Fredi Alizoti, mund të paguhet, siç dhe është e faktuar nga përgjimet e prokurorisë krimeve të rënda që ky zotëria komunikon me drejtorin e policisë fierit, me zvend drejtorin e policisë fierit, me ish drejtorin e përgjithshëm të policisë, me deputet Partisë Socialiste ku ata ai thotë e mora pakon nga ai ose ku je ti se kam ngel Tiranë, hajde më merr tani mua. Dhe drejtori i policisë si legend i përgjigjet atij, po vlla, si je vlla. Është e faktuar që ai ka marr para nga këta njerëz për të bërë një deklaratë të tillë. Dhe të tillë kanë Shqipëri për fat keq ka plot. Dhe të tilla procese mund bëndohen çdo ditë. Dhe të tilla tentativa vazhdojnë çdo ditë, siç dhe kanë pasur rastin e dieshëm, besoj e keni dëgjuar të një tentative për të intimiduar kryetarin e grupit parlamentar zotin Bardhi. Po. Pra në qofse ne dorëzohemi para kësaj situate dhe themi po ne shteti demokratik, dialogu. Kjo nuk është një qeveri që do dialog. Sepse vete ka sjell në këtë pikë. Po edhe ju dje treguat që nuk doni dialog zonë Albati. Pra, skenat që un pa dje më kujtuan edhe skenat e fiks një viti më parë sa në tetore nisët. Mosbindjen tuaj civile, bojkotin e parlamentit dhe çfarë fituat? Do të thënë ju personalisht nuk e mbaj mend se sa herë ju duhet ta mbani mend sa herë u përjashtuat, sa rroga minus morët në ato 5 muaj. Tani janë edhe shtrënguar rregullat edhe në parlament. Ajo... Ministri Brendshëm sot njoftoi që kjo çështje dhe skenat e një dite më parë do t'i referohen s'pak. Okej. E dëgjova dhe e deklaratën e ministrit Brendshëm. Dhe kjo është në vazhdim e tentativave të kaq viteve me radhë për të intimiduar opozitën. Por unë e garantoj ministrin e Brendshëm, shefin e tij dhe këto tjetër që nuk na intimidon dot. Dakor? Ne kemi vendosur të përballemi me këtë regjim. Kjo nuk është më një qeveri, është një regjim. Doan na çojnë gjithë në burg. Po, dakor. Dakor. Ne kemi vendosur të përballemi sa ne kemi fuqi, duke ftuar këtu të gjithë qytetarët shqiptar. Të gjithë spektrit politik, ata që gjykojnë që kjo nuk është një situatë normale, na bashkohen. Qofse qytetarët janë të kënaqur me situatën, qofse qytetarët e pranojnë, i keni marrë parasysh edhe faktin që mund të një ditë mund të arrestoheni nëse vazhdon me skena të tilla. Dhe nëse në kohën e diktaturës shkon në spak. A numër mira jetë njerëzit që kanë tentuar ta kundërshtojnë. Po tani nuk po dëshirojmë të kthehemi prapë në diktaturë, por ne që se kemi provuar faktin. Se ku jemi? Jemi në një model tjetër diktature, ku kush denoncon qeverin shkon burg, kush denoncon skandalet dhe lidhjet e krimit të qeverisë apo të antarëve të vetë shkon burg, qa Boris Aljani, mund të tonë qa Boris Aljani, denoncoi një fakt, tha, vllai i ministrit të Brendshëm, ka bërë trafik ndërkombëtar narkotikësh, apo jo? Po, se kallëzim nuk ishte. E bëri denoncim publik, jo kallëzim. Mm-hmm. A i zotëria, a kishte bërë trafik ndërkombëtar narkotikësh? A është në burg a i zotëria? Ndëvojtë të dënimin, po. Po, çfarë pra bëri? Bëri një denoncim publik të vërtet. Dhe shkojnë burg, edhe dikur njerëzit thonë një të vërtet madhe që Shqipëria është, ku diun, varfëri ekstreme, ku diun, dhe shkojnë burg për të thonë një të vërtet edhe atëherë. Për jemi të njëjtat kushte. Ka ngelë vetëm një gjë, ekzekutimet pa gjyq. Po ato i bëjnë bandat e lidhura me këto. Ajo I keni parë, besoj, ajo që një pjesë mendojnë zotë Albati është e cilësoni arrestimin e Ervin Saljanit tani një armë në dorën tuaj edhe politikisht. Shiko, nuk ka lidhje sepse njerëzit pasaj tentojnë ta nuk ka, jo vetëm në një deputet të opozitës, po kam përshtypjen që nuk ka qytetar që ka dëshirua që të ndodhë ajo. Ne nuk kemi kërkuar dëshmor për të ngritur një revolucion. Okay. Madje kemi kundërshtuar, siç dhe keni parë, kemi qenë prezent në çdo seancë gjyqësore për ta kundërshtuar që të mos ndodhte kjo që ndodhi. Po si e menduat edhe që ta izoloni Saljanin në seli? Jo, ne nuk e menduam ta izolonim. Ne gjykuam. Vetëm që të mos e dorëzonit. Jo, po pra, sepse për ne ai vendim ishte i padrejt dhe politik. Dhe një vendim kur që është i padrejt, nuk ke arsye ta zbatosh aq më tepër në Shqipëri, ku jo më larg se një muaj përpara vetë qeveria nuk zbatoi vendimet e gjykatës kushtetuese. Saljani bëri pastaj zgjedhjen e vet dhe e kishit menduar realisht në gujimin në seli apo edhe në parlament? Jo, ne u mblodhëm dhe diskutuam që kjo do të ishte një formë të kundërshtimit të atij vendimi. Por okay. Ishte Saljani ai që zgjodhi rrugën tjetër. Dakor, ju rrezikoni të përjashtoheni Nuk rrezikoj, ne jemi të përjashtuar, po se po e tha padishau, nuk ka më nevojë për të. Sa kanë shkuar rregullat? Sepse meqense nuk ndodhte prej muajsh tani kemi harruar edhe afatet, por kanë përshtypjen 1 deri në 2 muaj?
që të kemi parasysh edhe një gjë tjetër me që jemi të rregullat. Mos harroni që ndryshimi i rregullores së kuvendit u bën në mënyrë të njëanshme në një kur ju nuk ishit të paprecedent që s'ka bërë vaki kur që rregullat e funksionimit parlamentit të ndryshohen në mënyrë të njëanshme. Kur ju nuk ishit në parlament. Po, ne nuk ishim për arsyet që dihen pse nuk ishim dhe gjykata kushtetuese e ka konsideruar atë ndryshim si jo kushtetues dhe ka shfuqizuar një pjesë të madhe të neneve të ndryshuara. Sport? Pra edhe këtu, gjykata ka thënë që kjo qeveri nuk ka ecur në frymën e ligjit dhe të rregullores, në frymën e kushtetutës. Dhe në çdo vendim, si që ishte vendimi për këto profesionet e lira, për taksimin e profesionet e lira, si që ishte vendimi për studentët e mjekësisë. Pra, në çdo moment, kjo qeveri, sa herë është përballur me gjykatën kushtetuese për vendimarrjen e vet, në mos 100%, në çdo rast ka qenë minimumi mbi 50% në kundërshtim me frymën e kushtetutës në ato akte që kanë nxjerrë në funksion qytetarëve. Pra këtu jemi. Jemi një qeveri që funksionon në bazë të interesave të veta dhe të tarafit vet, dhe jo në bazë të frymës kushtetutës dhe interesave të qytetarëve. Zonë Albati, ju duket sikur në thonjë zadhë shpresë të mos ma keq kuptoni, po shfrytëzoheni hera herës për të tilla skena në parlament dhe fundja pastaj detyrat ose kryetar komisionesh edhe hetimore apo drejtues qarqesh emërohen disa të tjerë që ndoshta në sytë e Zotit Berisha apo të tjerëve drejtues Partinë Demokratike mund të kenë qenë më besnik se ju në apo kanë një histori më gjatë me Partinë Demokratike se ju. E para një herë përsa i përket historisë gjatë me Partinë Demokratike, për moshën që unë kam nuk e kam as pak të shkurtër. Kam 23 vjet në Partinë Demokratike, kam hyrë që fëmijë. Dhe pa u shkëputur asnjë ditë. Së dyti, unë nuk kam hyrë në Partinë Demokratike, kur kam hyrë, nuk kam menduar as që do bëjmë, se kam qenë një fëmijë. As se do bëjmë kryetar bashkia, as se do bëjmë deputet. Dhe as një gjithë. Kalojnë dhe ambicia rritet. Pa tjetër. Unë jam këtu për dhënë kontributin tim. Dhe nuk mi imponon as kush për të bërë atë që bëj. E bëj me vedije, sepse e ndjej që në këtë situatë do duhet pa tjetër të ketë një përballje reagim. Përsa i përket pozicionimeve, të garantoj që e kam pas mundësin dhe e kam refuzuar. Kam zjedhur që shkallët i ngjis dal nga dal, një nga një, dhe nuk pretendoj që nga fundit shkoj drejtë në maj, sepse përgjithsisht, ata që i kanë bërë kapërcime të mdhaja, pa i ngjitur shkallët dhe pa pasur eksperiencen e duhur, kanë rënë nga shkallët dhe zdin ku janë sot. Është zgjedhja ime kjo. E kuptoj. Dinamikat e reja, por aksionet mbeten të njëjta, zonë Albani. Në gati 11 vite opozit, 12, ndjes, i keni provuar të gjitha format e reagimit, por ajo që unë do të mbaja mend nga aksioni juaj është bojkoti. Bojkot 2019 ndërzuat mandatet, bojkot të zgjedhjeve në ato kohë, bojkot në komisione postaçëm vite më parë për reformën territoriale, bojkot vazhdueshëm në komisione, bojkot vjet të parlamentit për 5 muaj. Nuk do të ketë bojkot. Ai ikën Edi Rama. Nuk do të ketë bojkot. Duke i vënë